Një vit më parë, pikërisht 21 shtator si sot, Shqipëria u godit nga një tërmet shumë I rënd, I cili u pasua edhe nga një tërmet tjetër në 26 nëndorë. Sot, një vit pas këtij tërmeti, ndërkohë që vjeshta ka hyrë, qindra e qindra familje vazhdojnë të ndodhen në kontener, vazhdojnë të ndodhen në çadra, apo të futur e të, në rënoja duke improvizuar ambiente, sa për të futur kokën në një mizerje të pa shpjeguar. Kjo është një situatë, besoj nga më tragjike që mund të ekzistojë, e cila së bashku me pandeminë që u mbi vendos këtyre familjeve, e ka kthyer gjendjen vërtet në një gjendje tragjike. Përballë shqiptarëve ka pasur një qeverisje që I ka gënjur pafund, ka shitur projekte pambarim në 3D, në ekrane, bukuria virtuale pambarim, ndërkohë që realiteti është krejtësisht I ndryshëm. Ka mjaft familje që nuk kanë mundur të marrin dot bonusin e qiras, që u bëhet presion në mënyrë të përditshme sikur kërkohet, sikur ata kërkojnë favor dhe jo të drejtën e tyre legjitime të mbijetesës, dhe gjithë kjo në shumë raste është kthyer në një pazar të shëmtuar ku qeveria përpiqet të blejë e të shesë hallin e njerëzve në një nevojë ekstreme. Natyrshëm, edhe gjithë sistemi mbështetës ndaj këtyre familjeve, përveç banesave që janë në një gjendje kritike dhe ata ndodhen në këto kushte mizerabël, edhe ndihmat minimale humanitare, siç është provuar gjithësisht, kanë qenë nivele qesharak I mizerabël, thuajse s'kan arritur kurrë, pavarësisht raportimeve të qeverisë, të cilat s'kan asnjë lidhje me realitetin, pasi qytetarët janë të gjallë dhe kanë denoncuar gjithësisht dhe në mediat shqiptare se si ata nuk janë ndihmuar qoftë edhe me bukën e gojës.